Dita e sotme, në të gjitha shkollat me mësim në gjuhën shqipe kaloi në shenjë të festës së 7 marsit, ditës së mësuesit. Kjo ditë u shënua edhe në shkollat shqipe të komunës sonë. Manifestimi qendror për këtë ditë të shënuar u mbajt në fshatin Greshnicë. Këtë solemnitet e përcollën nxënës e arsimtar, prindër dhe të interesuar të tjerë. Referat për festën e 7 marsit, ditës së mësuesit, para të pranishmëve lezoi zëvendës drejtori i shkollës zoti Mustafa Ramadani. Luftën për gjuhën dhe shkollën shqipe, të cilën populli ynë ka zhvilluar Beshekuj, paraqet një nga faqet më të ndritura dhe më të përgjatura të historisë sonë kombëtare. Me gjithë kushtet e vështira, përpjekjet për të përhapur arsimimin në gjuhën antare në mënyrë të përgjatshme u fillua në vitet 30 e 40 të shekullit 19 e që njihet me emrin Rilindja Kombëtare Shqiptare. Në krye të kësaj rrugë fisnike, u shquan shumë figura të ndritura me veprat letrare e mësimore. Vjen të theksohet evetari apo avetarja e parë e Veçil Haxhit, të cilin e pagoi me kokë në burgjet greke më 1886. Më vonë, rrugën e tij e vazhduan shumë patriotë tjerë, por shumica e tyre mbaruan posi i pari. Populli ynë ka një të kaluar të hidhur, por të ndritshme. Qymoti atij i është dashur t'i përballojë rrebreshjeve të një pasnjëshme. Në këtë rrugë të gjatë e të mundimshme luftash, faqe të ndritur të historikut tonë, paraqet hapja e mësuesit së parë në Korçë më 7 mars 1887. Kjo shkollë pati fizionominë e qartë kombëtare, e ngritur në nismën e rilindasve më të dalluar në krye të së cilës qëndronte mësuesi i parë Pandeli Sotiri. Kjo shkollë nisi të punoj me 35 nxënës. Më vonë shkollat të tila u hapën në shumë vende tjera duke u mbështetur në tavanin kombëtar. Disa nga patriotët tanë, edhe pse kryen profesionet tjera, kur nuk e ushtruan profesionin, sepse koha në të cilin jetonin dhe vepronin, duhet vetëm të rreken avetarës dhe lapsit për të arsimuar popullin i cili ishte futur në greminën e skëderën shekullore. Avetarët tanë punuan me bindje të madhe, duke u vëhequr nga motoja se parsim kombëtar nuk ka asgjë kulturor e politik. Mësuesit e rilindjes, edhe pse u shkolluan për jashtë Avdeut, kur nuk u vënë në shërbim të tyre, por me të madhe ju kundërvun qëllimeve të këqija asimiluese dhe grabiçare të të huajve. Jeta e tyre ishte plot dinamizëm dhe nuk mbaron vetëm me të mësuar të shkrimit dhe leximit, me përgatitjen e teksteve shkollore dhe shpërndarjen e tyre. Që në mesjet e këndej, ju përkushtuan breznive të reja, e kjo rrugë gjatë dhe vështirë, me shumë mundime të mëdha u përballua me lloj-lloj presionesh e sakrificash të pafund. Ata luftuan e punuan për çështjen kombëtare, duke ruajtur e kultivuar elementet më thelbësore të kombit, si gjuhën, shkollën, kulturën, kuptohet përballë sulmeve shoviniste. Populli, Avdeu dhe kombi janë nocione të cilave shkolla dhe mësuesi u kanë kultivuar dhe gjithnjë vazhdojnë të kultivojnë në brezave në të gjithë lëmit e jetës të të gjitha moshave, duke patur parasysh veprimtarinë për gjuhën antare, shkencat e ndryshme, veprimtarinë sociale, e mbi të gjitha përpjekjet për interesat kombëtare. Duke marrë mësuesin në thellësi të shekujve, gjegjësisht dhe veprimtarinë e tij, njihemi me rritjen e personalitetit të tij të fuqishëm në formimin e brezit të ri dhe në tërësi të mbarë çështjes kombëtare. Historikisht, mësuesin e gjejmë kudo, si në përpjekje për krijimin e alfabetesh, abetaresh, shkollash e shoqërisë kulturore.
e një pjesë të konsideruar dhe në fush beteja për liri e pavarësi kombëtare. Një pjesë tjetër shumë të madhe e gjej me veshje terikate, pra njësoj si Evropa e kohës, por si e rinindas të mirë duke lënë aktivitet të denjë në ngjarjet e mëdha historike e kombëtare. Mësuesi shpreh një nga zanatet më njerëzore të drejt për drejt, prandaj ka qenë, është dhe do të jetë në shënjestër të çdo okupatori apo keqbërësi. Puna intelektuale e mësuesit është ndër më të lodhshmet dhe madhërishmet, prandaj duhet llogaritur nga më të ndriturit e kombit. Mësuesi shqiptar me të drejt mund të thuhet se nuk vun pasuri vetjake, nuk krijuan kapitale e çiftligje apo dyqane të mëdha. Përkundrazi, shumica jetën e tyre e mbyllën në varfëri e hallet të mëdha, duke u përfshi në sakrifica të mëdha shpirtërore. Populli ato i deshti dhe i dol, i nderoj dhe i nderon, pa mbajtur llogari se ku punuan dhe ku punojnë, qoftë në veri apo në jug, në diaspora apo gjetkë në shkolla tjera, duke mbajtur dhe mbrojtur me dinjitet avdeun. Disa prej tyre mbetën mësues edhe në rrugë të tjera, si duke shkruar libra për të vegjël dhe mëdhenj, letrar, shkencëtar, pedagog e tjerë. Pra, nga këto të dhëna shikohet qartë se nuk është e rastit që personalitetet më të shquara të kombit tonë ushtruan profesionin e mësuesit. Shtypjen e teksteve shkollore e Doracak është ndryshëm, me një fjalë, luftëtar të ndenjë të denjë të çështjes kombëtare. Puna e mësuesit është e thjeshtë dhe e madhe. Njëkohësisht, ajo është shumë e komplikuar, si dhe vetë njeriu me botën e tij të brendshme, e shumë komplekse tek disa faktorë që rriten breznit. Me mësuesin janë të njohur të gjithë njëherë, si nxënës që kanë kaluar vitet e shkollimit, mandej si prindër e më vonë si bashkëpunëtor. Mësuesi, populli, avdhëu dhe kombi kanë të ardhmen e afërt, të nesër, prindët, punëtorët edhe bile qeveritarët e ardhshëm, që kalojnë në përduarat e ti e që janë të lidhur ngushtë me fatet e popullit, aq të eqëm për dije, shkollë e kulturë. Pra, le të bëhet shembull frymëzimi personaliteti i gjithë atyre mësuesve që vepruan e punuan me pende pushk në periudat më të vështira historike për të mirën e arsimit dhe edukatës në të rësi. Së fundi, lavdi atyre që punuan dhe uftijuan për arsim të mirë fill kombëtar. Rrof 7 marsi, dita e mësuesit. Ju falenderoj. Manifestimi vazhdoi me një program shkollor të hërduar me poezi, recital si dhe këngë valle popullore të ekzekutuara nga vetë nxënësit e shkollës së Krishnicës. No, no, no.
dyshojnë me zveti. Diku s'bën drit, nata më ka marnitur. Gjithmonë ja kam pas frikë natës e erët dhe vashave të bukura. E në gjithesi s'bën zhur, qetisin heshtur azi. Vet vete si besoj, ndoshta jam verbuar. E di, se gjdo fillim kam barim. Zdi që pon gjithë, në këtë natë të erët. E në gjithë e zi ikën me vrap, natë cirë ku është. E gësisht erdhen, ikën ti në zisht, ku dreqin shkojnë, në lukja ime. Në mbiku hipi ati, i dhe maje si dhe shpati. Qonë se gjama ti binaku, a fene pri katrës mati. Shumë se jam burave gashi, musa se ndeti për aktar. Haqës vogët për mujani, thaj placi si te bali. Bidat të keqë tja qiti tjadi, jam mështërë këti plaku. Për ki plak më skeri, tu ma vjeqë. Që që e një mati, atër më marë, një të rejtë të bjë. Just see.
di. Sot i ma e plus mar e na thëndur të thirë. Kjo ditë do na pjerë. Të gjitha mirësit dhe që zotë ingresë. Dëmen e marësit. Si lumë ku sot të mqilë, lumë se kjo ka për të derë. Mbulohet me verë. Kjo është ditë e resë. Që fije më zërin. E të bëj jetën e zezë. Vendarjen e marësit. Sa lusim këtë ditë që bekoj sot i për të derë. Dhe tërkoj me shumë dritë. Ti mbes e më i për njerë. Hapu, hapu e rësit. Bajak të hu. O tri. Se arriti kohë e mirë. U këzi nata u për tri. O burra shqipëtar. Dë lavim të durit. Se se shkohë e farë. Ta një ditë se tri. Kush do në që është sot burë. E shqiptari për te. E më një si shuhet kur. Dhe në teri i rëmë për je. Shuhet.
për lule, këtë shke lam babari, qajna pushka të gjizjari, e kërsira sjari ju, hangra dhe unë mishtiri ju, si kam dashtur kam punuar, se nuk jam i gëzuar, i lik jam të lik të, nga kush po vjen frika mua. Dhe nyre, aj që për din qka unë për kokën, edhe se ka pas, aj që ka bon dhe nuk e përmison, oni dhe ka kjetë, Arsimtarët me rastin e 7 marsit në këtë solemnitet i përshëndeti edhe uroj sukses në punën e tyre arsimore edhe imami i gjamisë fshatit Greshni, zoti Mehmed Ali Begjeti. Kështu, 7 marsi u shënua në shkollën fillore të fshatit Greshnic. Ndërkohëson dhe të lokaliteti me rastin e ditës së mësuesit, arsimtarët nga të gjitha shkollët mësim në gjuhën Shqipe kanë organizuar një darkë solemne.